Kush bën istighfar, syfyre iftar, muin Ramazan, betet fitim tar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Të nderuar, askush nga njerëzit nuk ka mundësi t'u merr juve agjërimin dhe Ramazanin tuaj. Askush nga njerëzit nuk ka mundësi të bëhet pengesë që ju të adhuroni krijuesin tuaj. Askush nga njerëzit nuk mund t'u mbyll juve dyert e pendimit tek Allahu subhanahu wa taala. Madje askush nga njerëzit nuk mund t'ju pengojë që të bëni vepra të mira gjatë ditëve të mëdha të Ramazanit. Por megjithatë, shumë njerëz i humbin shpërblimet e Ramazanit të tyre. Jo sepse u merr dikush me zor, por nga se dikush apo diçka po a vjedh atyve shpërblimet e Ramazanit dhe këta nuk po e kuptojnë. Për ta pas më të qartë, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadithin që shënon Imam Buhariu, "Men lam yada qawl az-zuri wal 'amalu bih", kushdo që nuk e lën gënjeshtrën, shpifjen dhe veprën me të, Allahu subhanahu wa taala nuk ka nevojë që ky person ta lën ushqimin dhe pijen. Po ashtu, Allahu subhanahu wa taala në një ajet kuranor na thot: "Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida", o ju të cilët keni besuar, keni frikë Allahun subhanahu wa taala dhe thoni vetëm fjalë të vërteta. Yuslih lakum a'malakum, që Allahu subhanahu wa taala ta bekoj veprën tuaj, wa yaghfir lakum dhunubakum, dhe që Allahu subhanahu wa taala t'u afal juve gjunahet. Pra, qëllimi i agjërimit nuk është vetëm etja dhe uria, por qëllimi i agjërimit ton është pastrimi i gjuhës. Pra të agjërojmë me gjuhë, të agjërojmë me zemër dhe të agjërojmë me sjelljet tona. Në fund, mos t'u huazojmë të tjerëve shpërblimin e agjërimit ton. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.